Ai kontrollon çdo gjë. Kontrollon çdo gjë. Dhe të harxhosh kohë. Se ka dhe koha çmimin e vetëm. Por unë i përgjigjem, bëj transparencë dhe mendoj se përgjigja më e shkëlqyer që mund t'i jap Zoti Rama është si opozitë e vërtetë e këtij vendi. Ajo atë po e tmerron. Aja gjan veten të pashpres. Të pashpres. Dhe garantoj se shumë shpejt do ta kuptoj që është vetëm fillimi i opozitës vërtet. Shumë shpejt. Nuk mund të pajtohet kur opozita me këtë situatë të pa imagjinueshme vjedhjesh. Edi Rama thet, më fali se mund po bëj një gjë. Edi Rama ka një baxanak. Unë kam një punat. Aty kunati edhe baxanaku pak a shumë. Si të ngjarë, janë 6.000 janë. Dhe gjej një tender. Dhe gjej një tender të vetën. Që kunati im ka përfituar nga qeveria e Partisë Demokratike. Toni t'ju them unë ju një 50 tendera të të pangopurit Armando Frangu, të Bazhanakut. 50 dhe këto janë para 4 vitesh. Famozi Frangu me beqen slin tender me ranë tokë. Bazhanaku. Që për definicion duhet të përjashtohej nga tendrat. Sigurisht. Po që i rrethit familjar ti s'mund të marrësh pjesë. Le të nxjerr. Le të nxjerr. Aty janë dokumentat. Një tender të vetëm. Të një kompanie jo fëmijët e mi të kenë marrë pjesë. Sa ajo do ishte super skandal në konceptin tim, por të kenë qenë edhe taza po e qujmë arbitrarisht nën kontraktor të ati tjetrit. Kur? Kur se këtu, ju e dinë si qarkullon, Emri Olsi, na afer pas afere, afer pas afere, Emri Ramës, nuk është Olsi, kudo është Rama. Olsi ka vetëm një gjë që i përdor ato para, i pastron me klubin e me këto çfarë bën me sportin.